është trishtuese ngjarja për cilën do flasim. Bëhet fjalë për një personalitet në fushën e mjekësisë, për një intelektual të vlerësuar nga shteti hungarez, për pjesëmarrje aktive në revoltën popullore të Budapestit në vitin 56 kundër komunizmit. E ndërkohë, në shtetin shqiptar i shpërfillur, i përndjekur e i burgosur, është Thoma Dardeli, me origjinë nga i fshati Delvinës, i diplomuar për mjekësi në kryeqytetin e Hungarisë. Provoi kalvarin e intrigave të sigurimit shtetit, gjurmimin nga spionët, akuzat e sajuara, gjyqjet politike, edhe burgosjen për herë të dytë. Kryente detyrën e mjekut në krahin e Buzit në Tepelen. Banorët e donin shumë sepse tregohej pakursyer, ishte një profesionist i zot. Një ditë prej ditësh, doktor Dardeli thirret në fshatin Glav për një urgjencë. Ai merr me vete një koleg dhe shkoi në Glav në familjen e Smail Alkushit. Nëna e tij ishte e smur. Pasi doktori kujdeset për të smurën dhe në pritjet për mirësimit të pacientes, i zoti i shtëpisë si pas traditës e mikpritjes, ushtron miqve për të ngrënë. E shoqja e Smailit përgatit një zok pule. Doktorit i bën përshtypje një post dhe u bën pyetje rreth saj. I zoti i shtëpisë pasi i shpjegon se çfarë është e si e përgatisin lëkurën e deles, me shenjë respekti e mirënjohje i adhuron postën. Shoqëruesit doktorit nuk i shpëton asnjë detaj i asaj çfarë ka ndodhur te familja Ismail Alkushit. Kështu ndërtohet edhe një element akuze, përfitim nga detyra e doktorit për të kërkuar një postleshje nga pacient. Absurde, por për sigurimin e shtetit çdo element që mund të bëjë të mundur dënimin e doktorit liridashës kishte vlerë. Ne hetuesi thrasin edhe gruan e Ismail Alkushit. Ja disa nga pyetjet dhe përgjigjet në hetime. E njihni të akuzuarin? Si nuk e njoh doktor Dardeli? Ka njëri që nuk e njeh atë në buz? Çfarë i ke bërë për të ngrënë kur ka ardhur tek ju? I bëra një zok, mos i ke therru qenj? Jo, atij ja thera sekretarit parë, që kishte kaluar një javë para ti. Mojti, ku i ti bën krasime të këtij armiku me sekretarin e parë? I akuzuarit ka kërkuar një post. Jo, nuk më ka kërkuar ai një post, por ja kam dhënë unë. Në fund, gruaja e mirë, jo vetëm që nuk u bë vegle hetuesve, por u largua pa u dhënë dorë natyre. Ajo e përshneti doktor Dardelin duke i thënë, bohu i fort doktor. Ajo ishte trime, ajo ishte burnesh, shprehet doktor Dardeli, te kujton qëndrimin e asaj gruaje fisnike. Fundi doktor Dardelit në zonën e largët të Pelenase ishte para përgatitur. Sigurimit i duheshin prova për diskredituar këtë intelektuale humanist. Këtë njeri që gëzon të dashurin e buzjotve të thjesht. Edhe në 6 vjetë, sigurimi mblodhi prova si ato që përmëndë mësipër, por edhe të ashtu quajtura gabime profesionale. Vdekje i pacientin në momentet e mbritjes në spital, i faturet doktorit, ndonë si a i kishte bërë për pjekjet maksimali, i thanë se i e paraqitur me vones në spital, edhe nga që edhe ata vete dinin se akuzat tila ishin qesharake, i hynë dokumentave, raporteve, recetave. Për treguar se çfarë portesh kishte doktor Dardeli me buzin dhe buzjotët, mjafton të themi se doktori u kërkoi organeve drejtuese të kohës një gjë, që ishte e modës në atë periud, të gjykohej nga populli buzi, por ata që përgatit në arrestimin e ti, jo vetëm që e dinin respektin që gëzonte doktor Dardeli në krahin e buzit, por nëse do të pranonin të gjykonin para popullit, do të duhej të mbronin akuzat e mbledhura dhe spionët duhet dilnin dritë në diellit. Shtu që zgjidhja që i dhan ishte gjykimi si pas metodave të partisë. Momentet e fundit duken edhe më tragjike në rëfimet e Justinës, bashkëshortes ti. Ajo e kishte nuhatur arrestimin e shoqit dhe bërit pamundurën për të evituar atë. Si juriste kishte ajo i dindet gjitha defektet dhe mungesën e provave për të arrestuar burrin e saj. Por nga ana tjetër ajo e dinte se kishte të bënte me një mur. Ajo tregon ngjarje personat lidhura me ato ditë tragjike. Një njohur i tyre punonte si sekretari Hysni Kapos, një nga njerëzit e fuqishëm të regjimit, dhe ky person i ndihmoi, por aty u pas se sigurimi ishte më i fortë se edhe vetë partia, apo arrestimi i doktor Dardelit ishte një veprim që askush nuk mund ta ndalte. Dhe arrestimi erdhi. Justinës, aristokrates shkodrane, i bie barra të mbaj vajzën e sapo lindur dhe të përpiqet për të mbrojtur burrin me çdo kusht, larg familjes së vet, që ajo nuk donte ta shqetësonte. Ajo tregon me dhimbje largimin e një pjesë të miqve dhe të njohurve të saj. Një nga ato net që ajo kalonte në Tepelen për çështjen e doktor Dardelit, vonë kur nuk kishte ku të shkonte,
Ajo shkoi te familja e shoqes saj, e, me të cilin kishin ngrënë e kishin birë. Motra saj e futi brenda, por shpejt i kërkoi të largohet, me pretekstin se ajo duhet shkonte diku. Justina ju lutë të rinte aty, se nuk ishte ku të shkonte, ishte na, por motra e mikes saj ja pret shkurt, dil jashtë. Me dhimbje Justina tregon se ai ka qenë momenti më i vështirë i jetës saj, moment që i ka shkuar mendja edhe për t'i dhënë fund jetës. Por kujton ajo sa po dola andej takova një mik, që më çoi te një familje që e njihnin, edhe e traumatizuar nga pritje motrës së mikes sime, pyetje parë që u bëra ishte, a munde me fjetësonte te kju? Por ata nuk ishin si motra e mikes sonë. Donë se pa prova, sigurimi nuk mund të pranon të arrestimin e dikujt dhe ta lishonte të pafajshëm. Kështu doktor Dardeli u dënua me 3 vjetë, dënim që e kreu kokër më kokër. Pas dënimit, doktor Dardeli shkoi në Shkodër. Aty i hodhën me punë në zonat thella të Shkodrës, ku si gjithmonë ai punoi si ai. Një njeri dhe një mjek si ai dinte t'ja bënte vendin vetes. Edhe ashtu si në Tepelen, ata ishin në mod mbijetese. Ai dhe familje ti ishin të ndërgjeqshëm se ishin të ndjekur këmba këmbës, nga arme e dashur e partisë dhe nga besnik të saj. Edhe ata mbijetuan. Doktor Dardeli tregon se nuk ishte thjesht. Si mjek ati herëherë i duhet sprovon të humanizmin e ti, edhe me ata i donin t'i bënin gropën. Edhe kur dikush i thoshte, po si ishte mundur, thoma që vajtet të filani, që nuk po lëgjë pa bërë që ti të shkosh në spas. Doktori i përgjigjet me qetësi, e ke gabim, nuk ka qenë thoma Dardeli që ka shkuar atje, ka qenë vetëm doktori. Edhe doktor Dardeli pohon me krenari se gjatë gjithë jetës ti si mjek, kur nuk ka bërë dallim mes njerëzve, dhe nuk i ka ndarë në të mirë dhe të këqi. Pas vitit 90, doktor Dardeli dhe familje ti i gëzohen lirisë, a i shumë i rrep me filokomunistët. Pra ta që ankohen për demokracinë në Shqipëri, doktor Dardeli u thotë, nuk ishte përsosur, por nuk krasohet me kohën e nverit, kur të kalpnin për një fjalë goje. Pas viteve 90 jetoi në Tiranë me Justinën, bashkëshorten e tij, vendosi lidhje të ngushta me vendin për të cilin ai luftoi për liri e demokraci, me Hungarinë. Donse kanë kaluar vite nga koha kur ai ka studiuar në Budapest, para herësh ndjeri dashuruar pas kulturës së atij vendi. Këto ditë doktor Dardeli ka ndëruar jetë, donse jetoi i rrethuar nga miqë e shok nga gjitha trevat shqiptare. Ai nuk harroi edhe miqtë e tij nga Karhina e Buzit në Tepelen. Ndërkaj të dy fëmijët kanë ndjekur rrugën e prindërve tyre. Vajza ka studiuar në Romë dhe është mjeke, në një nga spitalet më memër të Italisë, në Gjemelit të Romës, ndërsa djali ka studiuar jurisprudencë dhe sot jeton e punon në Tiranë, i punësuar në një kabinet avokatës. Unë ju referova Tribunës Shqiptare, publikimit saj, por vetëm pjesërisht, sepse historia e doktor Dardelit është e gjatë. Faleminderit.